Përshëndetje shikues të televizionit publik, ky është edicioni informativ i orës 22. Kuvendi i Kosovës ka shpallur gjendje emergjente të energjisë në vend, duke i dhënë dritën e gjelbër për vendimit të qeverisë për masat emergjente për kufizim të furnizimit me energji elektrike. Ky vendim u miratua me 57 vota për 17 abstenime dhe asnjë vot kundër. Me këtë vendim tashmë është bërë i lidhshëm reduktimi i energjisë elektrike për aq kohë sa është në fuqi gjendja emergjente. Edhe në këtë seancë ka dështuar miratimi i marrëveshjeve ndërkombëtare. Pas votimit për herë të dytë, Kosova ka shpallur gjendjen emergjente me energjinë elektrike. E kërkesën për të zhvilluar një votim i tillë, pasi që gjatë seancës së djeshme nuk kishte numër të mjaftueshëm të votave, e bëri grupi parlamentar i Lëvizjes vetëvendosje, duke cilësuar këtë propozim të rëndësisë së veçantë që ka ardhur nga qeveria e Kosovës nga mbledhja e kaluar. Ky vendim pas sjelljes në kuvendin e Republikës Kosovës, kuvendi ka 7 ditë kalendarike që ta miratoj këtë vendim. Prandaj kërkoj edhe nga grupe tjera parlamentare të mbështesin kërkesën. Ani pse di opozita zhvilloi debat të ashpër për rreth kësaj pike, duke cilësuar si vendim shumë të vonshëm, edhe sot deklarojnë se nuk pajtohen me disa pika të këtij vendimi. Ne do të marrim pjesë në votimin e këtij mocioni procedural, që t'ju japim pasta juve mundësi që ta kaloni këtë vendim. Ne si grup parlamentar nuk do t'a blokojmë procesin, por nuk do të marrim pjesë në votim. Pra mos pjesëmarrja jonë në votim ju jap mundësi juve që me kalu. Ne edhe dje kemi marrë në votim, kemi marrë pjesën në votim dhe kemi abstenu, dhe sot e votojmë mocionin dhe marrim pjesën në votim dhe abstenojmë. Ndërsa marrëveshjet e rëndësishme ndërkombëtare nuk kanë arritur të kalojnë as gjatë kësaj seance, pasi që nuk kishte numër të mjaftueshëm të votave nga deputetët. Masat emergjente në furnizim me energjinë elektrike do të vlejnë maksimalisht 60 ditë dhe kanë të bëjnë me vendosjen e kufizimeve në furnizim me energji për konsumatorët dhe vendosjen e obligimeve të veçanta për ndërmarrjet e energjisë. Ministrja e Infrastrukturës dhe Energjisë së Shqipërisë Belinda Balluku pas mbledhjes së qeverisë konfirmoi se Shqipëria do t'i japë Kosovës një sasi të energjisë elektrike për 2 ditët e festës. Për këtë energji Kosova nuk do të paguaj, por do t'i kthej Shqipërisë gjatë periudhës së verës. E kryeministri Albin Kurti i falenderoi autoritetet e Shqipërisë për këtë ndihmë. Shqipëria po sakrifikon për Kosovën duke i ofruar energji elektrike për ditët festive. Kështu deklaroi Ministrja e Infrastrukturës dhe Energjisë së Shqipërisë, Belinda Balluku. Sipas Ballukut, furnizimi me energji për Kosovën do të nisë me 31 dhjetor në ora 7 të mëngjesit dhe do të zgjasë deri më 1 janar. Republika e Shqipërisë, si të gjitha vendet e tjera, jo vetëm rajonet, po kudo në botë, përballet me një krizë shumë të thellë energjetike. Kështu që ne do sakrifikojmë dhe do heqim nga rezervat tona për t'ia dërguar Republikës së Kosovës. Kemi bërë një raportim me korporatën elektroenergjetike të Kosovës dhe sasia e dërguar do të jetë 7680 megawatt. Për këtë çështje gjatë të mërkurës foli edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili e falenderoi Shqipërinë zyrtare për ndihmën e dhënë ndaj Kosovës sa i përket kësaj çështje. Ministrja jone e ekonomisë, zonja Artona Lizvanolli, e ka bërë një kërkesë të tillë ndaj Republikës së Shqipërisë për shkak se ne jemi komplementar. Ne kemi termocentrale, ata kanë hidrocentrale. Ne kemi qymyr, ata kanë ujë. Dhe bëhet fjalë për 2 ditë, që do të janë 2 ditë janë të rëndësishme sepse janë të ndrimit të motmoteve. Dhe më pastaj edhe ne do të kemi mundësi që të ndihmojmë në rast nevoje në verën e vitit të ardhshëm. Ndërkohë nga Keci kanë thënë se situata me furnizim të energjisë elektrike është duke u përmirësuar dhe se për festat e fundvitit nuk do të ketë reduktime. Kursimi aty ku ka mundësi është i mirë se ardhën, do të ndihmon të shumë sistemi dhe se cilë i prej nesh, mirë po i kemi bërë përgatitjet që të mos ketë ndërpremje. E Kosova tash e disa ditë po vazhdon të balavaqohet me reduktime të energjisë elektrike. Pas 11 ditëve të kaluara pa rrymë banorët shqiptar të Lagjës Krojvitakut në veri të Mitrovicës, më nuk do të kenë këtë problem. Prishja e trafos ishte bërë shkak që ata të mbesin në terë, ndërsa sot ky problem për të cilin në Rtk kishte raportuar për disa ditë u rregullua. Kronika në vazhdim sjell hollësit. 2 ditë me radhë Rtk ka raportuar për mungesën e rrymës me të cilën po përballeshin banorët e Krojvitakut në veri të Mitrovicës.
Por pas raportimit të RTK-s kanë reaguar institucionet shtetërore për të marrë masa ndaj këtij problemi. Tash 10 ditë kjo trafo e cila gjitet mbrapa meje këtu në krojën e Vitakut në Mitrovicën e Veriut ka qenë jashtë funksionit. Banorët e kësaj pjese kanë qenë pa rrym tash 10 ditë, por që nga sot këta banorë do të furnizohen me energji elektrike nga kjo trafo. Me që ekipet mobile pas raportimit të RTK-s kanë ardhur dhe kanë rregulluar trafon. Përndihëm bashkë mirë, përndihëm bashkë 11 ditë, mësë me pas drita në kitë ku është kiamet. Po ju falimderohëm, RTK-s që i një konë të angazhëm gjithë herë. Edhe Nasar Avdiu thot se anipse me vones është sanuar problemi, rikthimi energjisë elektrike u a ka lecuar situatën para festave. E dëni edhe ju, kërë i kemi se du i shralavim për të mirë. E sot kene orë për të mirë, jemi të zushëm, edhe ju falenderojmë juve dhe qërërin që ka marrë këtë hapë. Banorët e Kroj Vitakut kanë bërthirje që të përkrahen më shumë nga institucionet e vendit, duke mos i neglizhuar si në këtë rast. Qeveria Kosovës nuk do ta lejojë mbajtjen e referendumit të Serbisë në Kosovë gjatë muajit janar pasi bën shkelje kushtetuese. Kështu deklaroi kryeministri Albin Kurti pasi mbledhjes së fundit të qeverisë. Kurti po ashtu foli edhe për dialogun në Bruksel ku kërkoi nga Serbia që ta ndrojë qasjen ndaj Kosovës, derisa tha se në fillim të vitit të ardhshëm do të zhvillojë një vizitë zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryeministri Albin Kurti pas mbledhjes së fundit të qeverisë për këtë vit, tha se Serbia duhet të ndryshojë qasje në raport me Kosovën. Sa i përket dialogut, ai tha se bisedimet nuk varen vetëm prej palës kosovare. Për marrëveshjen ligjërisht të obligueshme, duhet të ndryshojë pakrahasimisht më shumë Serbia, ndërkaq se kur zhvillohen takimet në Bruksel, megjithatë nuk varet prej meje, duke qenë se unë kam shprehur gatishmërinë time, por besoj se në vitin e ardhshëm do të ketë edhe ftesa përkatëse, pra për një dialog i cili kontribon paqes së qëndrueshme. Kurti ka folur edhe për referendumin që Serbia pritet ta mbajë në Kosovë në muajin janar. Datë më të mrapsht për të synuar të organizojnë referendum në Kosovë për çështjet brendshme të tyre nuk kanë mundur të sjellin. Kurti tha se është duke përgatitur vizita në SBA dhe se pritet të zhvillohet në fillim të vitit të ardhshëm. Kërkesave të kreut të LDK-s për zgjedhjet e parakoshme në pranverë, kryeministri u është përgjigjur me ironi. Duhet të pyesni, mos e kam pas fjalën për 1 prillin. Ndërkaq në anën tjetër unë ja uroj vitin e ri edhe zotëri Abdigjikut edhe opozitës në përgjithësi. Ju dëshiroj gjithë mirat në vitin 2022. Qeveria në këtë mbledhje ka miratuar disa projekt ligje në mesin e tyre, atë për qeverin, byron shtetrore për verifikimin e konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme, financimin e subjekteve politike e të tjera. Nëse ju aktivit të koordinatim, përshpër. Qeveria Kosovës ka lansuar pilot projektin e pagesave elektronike e Kosova, për mes të cilit qytetarët mund të bëjnë pagesat e tatimit në pron dhe gjobave të trafikut. Me këtë rast, kryeministri Kosovës Albin Kurti tha se për mes pagesave elektronike synohet lehtësimi dhe shkurtimi i kohës për marjen e shërbimeve qeveritare nga qytetarët. Ministri Financave, Punës dhe Transfereve Hekuran Murati tha se gjatë kësaj fazët të pilotimit, pagesat do të jenë pa kosto, derisa Ministri Punve të Brendshme Gjelal Sveçla tha se pagesat online ndikojnë drejt për drejt në aspektin e modernizimit të shërbimeve të administratës publike. Gjykata Supreme ka kthyer në rigjykim rastin ndaj deputetit të listës serbe Ivan Todosjević. Ai u dënua me 2 vjet burgim pasi e kishte quajtur trillim masakrën e Reçakut. Pasi dënimi u vërtetua, edhe nga apeli, deputeti serbi u mor edhe mandatin nga kuvendi Kosovës. Në nashu zemlju bila e takozvena humanitarna katastrofa. Arsyeja për agresionin në shtetin ton ka qenë e ashtu quajtura katastrofa humanitare në Kosovë. Masakre e Reçakut ishte një trilim. Për këtë deklarat, Ivan Todosijević u dënua me 2 vjet burgim. Madje, dënimi u vërtetua në muajin gusht edhe nga gjykata e apelit.
Si pasoj, Todosijevic e humbi mandatin e deputetit në kuvendin e Kosovës, duke u zëvendësuar nga Dragana Antonievic. Pas gjithë kësaj periude, për mohimin e Reçakut, rasti ish deputetit serb është kthyer në rigjykim, kjo pas vendimit të Gjykatës Supreme që u bë publik një ditë më parë. Megjithatë, në atë komunikat nuk u dhan shumë detaje për shkeljet e evidentuara në shkallën e parë dhe të dytën. Deri më tani nuk e dim arsyet për të cilën është kthyer, nuk e dim nëse gjykimet paraprake përkatësisht gjykimi i Gjykatës së Apelit dhe Gjykatës Themelore është ka pasur shkelje procedurale, ka pasur shkelje materiale apo për çka është kthyer. Por për avokatin Skënder Musa, në raste të tilla, gjykata duhet të vendosë në bazë të ligjit dhe duke i respektuar të gjitha procedurat. Pas në dyshim që në bazë deklarimeve të tij është kryer vepra penale, mirë po kjo nuk e justifikon gjykatën e shkallës së parë dhe gjykatën e shkallës së dytë që të mos bëjnë shkelje gjatë procedurës dhe të dhënë dënimin e merituar. Pas vendimit të Gjykatës së Apelit, Ivan Todosijevic kishte bërë kërkesë që të shtyhet vuajtja e dënimit, gjë e cila ju aprovua për një periudhë 3 mujore. Ai është dënuar me 2 vjet burgim nën akuzat për nxitje të urrejtjes dhe mosdurimit kombëtar, ku dënimi maksimal sipas ligjit është deri në 5 vjet. Prokuroria Speciale e Kosovës ka njoftuar se ka ngritur akt akuzë kundër së pandehurës me inicialet S.Sh. për shkak se dyshohet se ka kryer veprën penale, organizimi dhe pjesëmarrja në grup terrorist. Prokuroria Speciale njofton se e pandehura me paramendim me dashje dhe duke bërë përgatitje paraprake me qëllim që t'i bashkangjitet organizatës terroriste ISIS, ka udhëtuar së bashku me bashkëshortin e saj shtetas turk nga Gjermania për në Turqi dhe më pastaj përmes lidhjeve të caktuara ka deportuar në Siri, ku është angazhuar përmes ndihmës logjistike në organizatën terroriste ISIS, thuhet në njoftimin e prokurorisë. Një vrasje ka ndodhur mbrëmë në qytetin e Mitrovicës. Pas tentim grabitjes në dyqanin e tij, dy persona kanë shtënë me armë zjarri në drejtim të 68-vjeçarit, Ali Maloku, duke i shkaktuar plagë vdekjeprurëse. Dy autorët e kësaj vrasje u arrestuan më pas nga policia dhe me vendim të prokurorisë u dërguan në mbajtje. Kjo ngjarje rënd ka tmerruar gjithë qytetin. Dryni është vendosur, edhe qeset i kanë mbetur jashtë. Ky është lokali në të cilin pas orës 22 mbrëmjen e së martës, dy persona të maskuar kishin tentuar të grabisnin në nënkërcnimin e armës pronarin e dyqanit Ali Maloku. Por pas ballafaqimit me 68-vjeçarin nga Mitrovica, njëri prej tyre kishte shtënë me armë zjarri në drejtim të tij, ku pas plagëve të marra, kishte ndërruar jetë në spitalin rajonal të Mitrovicës. Fqini i viktimës thotë se Aliu ka qenë pjesë e këtij lokali, tash e shumë vjet. Pronari ka qenë këtu që 70 vjet dhe ka qenë njëri shumë i mirë, u konë të punu më punë vetë dhe këtë e nërë dhe kanë sulmua dhe kanë pos qëllim për me grabit. Ndërsa njëri nga konsumatorët e regull të këti marketi, erdhe i së bashku me vajzën për t'jallën një lule në derë. Imi furnizu këtë për konsum ditor, ka qenë njëri shumë i mirë, shumë i qetë edhe ka qenë trëndes lojmë që këna mordje. Qytetarët janë të shqetsuar me këtë lajmë. Këtu edhe në Shqipëni krejt njërësit. Ajo është shumë keqë që shpozinin ta. A vrahet njëri për pak sene për dishka. Si pas komunikatës e policisë, mbrëm rrethorës 22:30 në rrugën Bretresha Teut në Mitrovicë, vdekjen e viktimës e kishte konstatuar ekipi mjekësor në spitalin rajonal të Mitrovicës, ku më pas trupi i ti është dërguar për obduksion. Pas intervistimit të dyshuarve M.H. 30-vjeçar dhe G.R. 19-vjeçar, me akt vendim të prokurorit të rastit të dyshuarve u është caktuar masa e paraburgimit për 48 orë. Si pas policisë, ata dyshuohet si janë përfshirë edhe në vepra tjera penale. Si pas raportit të policisë nga viti 2018, deri më tash në Kosovë janë shënuar më shumë se 100 vrasjen për motive të ndryshme. Kosova ka shënuar një rritje të lehtë të rasteve të infektimeve me COVID-19. Në raportin e Ministrisë së Shëndetësisë bëhet e ditur se gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar 33 raste të reja të infektimeve. Ndërkohë, në një përgjigje me shkrim, drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike Naser Ramadani ka thënë se testimet për variantin e ri Omicron tashmë bëhen edhe në Kosovë.
33 persona kanë rezultuar të infektuar me COVID-19 nga 3058 testime të kryera në 24 orët e fundit, ndërkaq që nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes. Numër më i madh i të infektuarve është regjistruar në qytetin e Mitrovicës, 11 raste, në Prishtinë 5, Drenas 4 raste, Klin 3, Ferizaj 3, Deçan 2, ndërkaq Suharek, Gjakov, Prizren, Fushkosove, Viti, nga një rast. Kryeministri Albin Kurti pas mbledhjes së qeverisë tha se nuk ka mbrojtje më të mirë për secilin se sa vaksinimi. Kurti ftoi të gjithë ata që nuk janë vaksinuar ta bëjnë këtë pa termin paraprak, madje edhe për ata që nuk janë shtetas të Kosovës. Ata të cilët i kanë marrur tashmë dy doza, nuk ka nevojë që të kalojnë 6 muaj për ta marrur dozën e tretë përforcuese. Nëse kanë kaluar vetëm 3 muaj, mund ta marrin më një herë. Unë tashmë e kam marrë dozën e tretë, dy të parat kanë qenë AstraZeneca, kjo e treta është e llojit Pfizer, dhe besoj që në këtë mënyrë ne do të mund t'ja dalim pa pasojat të cilët po i përjetojnë të tjerët. Drejtori Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, Naser Ramadani, ka thënë se tani më testimet për variantin e ri të koronavirusit, Omikron, mund të bëhen në institut, pa pasur nevojë që mostra të dërgohen jashtë vendit. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se në këtë 24 orësh janë dhënë edhe 3047 doza të vaksinës kundër COVID-19. Që nga fillimi i procesit të vaksinimit në gjithë vendin janë dhënë 1.669.230 doza të vaksinës. Deri më tani, 781.351 qytetar janë vaksinuar me dozën e dytë të vaksinës. Policia në 24 orët e fundit ka shqiptuar 317 gjoba për mos respektim të masave anti-Covid. 26 persona janë arrestuar në Gjakov, derisa po luanin lojra të fatit, ndërsa në gjithë Kosovën janë shqiptuar 317 gjoba ndaj qytetarve që nuk respektuan masat anti-Covid. Nga 3 janari, dëshmitë e vaksinimit të plotë do të kërkohen të gjithë udhëtarve në hyrje në Republikën e Kosovës. Administrata tatimore e Kosovës këtë vit ka inkasuar 124 milion euro më shumë se në vitin e kaluar, duke të i kaluar kështu buxhetin e planifikuar. Drejtori i përgjithshëm i ATK-s Ilir Murteza i tha se nga janari deri më 28 dhjetor, ATK ka inkasuar 591.4 milion euro dhe 209.8 milion euro kontribute pensionale. 35.4 milion euro ATK ka inkasuar më shumë se plani vjetor ose 124 milion euro më shumë se në vitin 2020, ku të hyrat më të mëdha janë nga TVSH-ja. Ministri i Financave Hekuran Murati ka cilësuar një vit të suksesshëm te kalimin e planit të buxhetit të rishikuar nga ATK-ja. Në vitin 2021, ATK ka mbledhur 131 milion euro borgje më shumë, teksa qarkullimi i bizneseve është rritur për 33%. Familja Krasniqi nga fshati Lukari i Prishtinës po përballet me kushte të rënda jetese. Tre fëmijët e kësaj familje nuk shkojnë në shkollë për shkak të kushteve të rënda ekonomike. Të vetme të ardhura e të cilat nuk i mbulojnë as nevojat elementare për jetë, kjo familje i ka ndihmën sociale. Kur temperatura tash e sa ditë shëroj minus, nën Faria me zjarin të ngrohë tre fëmijët e saj që po i rritë vetme. Ata po mbesin gjallë me ndihmën sociale që nuk mbulojnë as nevojat elementare për jetë. Unë i kam 3.000 jetima, burim ka dhejkë që 5.5. Valoj me po jetim shumë e një social, por një marë ka një 100 euro, ta që nëmë ka 200 që dy mujë kina morë, po ku me ditë, a naj lam, naj jo mom, valoj s'po di njëri, a mi blejtë isha, a harës, a që me blej për para. Nën Faria, për 15 vjeçarin që fletë vazhdimisht për të, kërkon ndihmën e të gjithve. Vesh të kësha një jetë, për edhe me dhe ikë nërë, tisha dhe. Asnjë nga tre fëmijët nuk shkon në shkollë. Nëna e tre fëmijëve, Farie Krasniqi, shpreson që dikush t'u dalë në ndihmë që fëmijët e saj të gëzojnë një të nesër me... Këto ishin të gjitha materialet e përgatitura. Faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.